pas një rritje të fort në tre mujorin e dytë, borgji i ashtimi qeveris ka shënuar rënje në të tretin, me gjithse duke qëndruar në bi nivelin e 10 miliard eurove. Shifrat e sapo raportuar nga Banka e Shqipëris, tregojnë se stoku i borgji të jashtëm bruto rezulton 10 miliard e 123 milion euro në fund të tre mujorit të tretë të vitit, nga 10 miliard e 195 milion në të dytin. Duhet nënvizuar se rritja e fort e borgjit të jashtëm gjatë tremujorit të, të dytë i dedikohet në masë të madhe eurobondit prej 600 milion eurosh të emetuar nga qeveria në qershor të këti viti. Gjithse si rritja rezulton e fort krasuar me të njëtin tre mujor të një viti më parë, kur borgji jashtë në bruto rezultonte 9 miljard dhe 893 milion euro, ose 2.5% më jullet. Duket se shkaku kryesor i kësa ironje janë shlyret e më dha për këtë tre mujor, Huamarja neto në tregun e huaj rezultojë negative për i 6.6 miljard lekësh në tre mujorin e tretë, si pasoj e shlyurjeve të principalit në bi e huaj në mas më të lartë se sa disbursimet e fondeve nga jashtë. Me gjitha të të pritësa e likuiditetit të qeveris mbetet në nivel të lartë, si pasoj e eurobondit të emetuar në tre e dytë të këti viti, si dhe rritjes nga dalë të shpenzimeve kundrejt rritjes më të shpetë të të ardurave bugjetore. Me gjitha të i parë në total, pas një rënet e letë në vitin 2022, borgjë publik i publikë i Shqipëris ka shënuar rritje drastike gjatë nëndë të mujorit të këti viti në vlerën 1.39 trilion lek, ose më shumë se 13 miliard euro. Për herë të parë, borgjë i publikë në 2023 ka kaluar nivelin e 13 miliard eurove, duke ushtuar me plot 1 miliard euro në harkun kohort të nëndë muajve krahasuar me vitin 2020 kur totali i huas qeveritare ishte diçka më pak se 9.9 miliardë euro borxhi publik është shtuar me plot 3 miliardë euro